Ok, kam edhe një tjetër çështje për sa i përket po pra parlamentit që është në kaos, lutem na ndihmoni regjia, duke sjellë në vëmendje se si ka përfunduar pra prej muajsh parlamenti, për sa i përket ndryshimit të rregullores. 19 deputet ishin përjashtuar nga seanca e fundit dhe pam dje batutin që ndodhte edhe për të hyrë për të mos hyrë me gardën edhe sot në komisionin e posaçëm, por më parë edhe në komisione janë shkulur dhe mikrofona ka pasur shumë përplasje. Këto ndryshime të rregullores Gana e majorancës, si shihni? Arbitrare. Arbitrare, të njanshme. Unë kam topin gjuaj penaltin, unë kam gurin fjarën, arbitrare. Po, ndaj duhet ndryshuar. Po, ti ke edhe fishek zjarin, ke edhe njëzër molotovin, ndaj duhet ndryshuar, ndaj duhet vënd. Edhe gazin lotësielës, doja qosh në parlament. Më ke dëgjuar mua, sa her flisni ju dëgjoj, tani kur flasun më dëgjoni. Ndaj ni, them, ne kemi biset, nuk e kemi monolog, po se e monologu është ekskluzivitet tjetër. Unë e bëjda ashtu se ju e dini që unë e përbavoj. Jo, po edhe unë vazhdoj e kërkoj pyetje. Si është mos të vem si kakofonit e qytetarët, ndjes që ta po, them, jo, po duhet të shkoj. Po jo, shqyqim dhe vetëm fakt në intervjis, shqyqim nuk kemi debat. Po them, mund të ndodhë që edhe pse gjithë faktori opozitar, edhe pse se duam njëri tjetrin, ndosha, si jemi dakord, se unë nuk mund jem dakord me ata që kanë vjedhë Shqipërinë. Por për hir të ndryshimit të madh, po të them, që gjithë faktori opozitar duhet të bëhet bashkë për të imponuar dhe për t'ia lënë topin në derë Zotit Edi Rama, që të thotë jo, unë se dua të votoj diaspora, jo, unë s'dua të ndryshoj dhe të hapet sistemi, të hapet gara, le ta thotë ai. Derisa kohë këta s'bëhen për ta thënë ai. Se bëhen pra, se kjo është një nga mënyrat më të zgjuara. Po ta shpjegoj unë, sepse këta luftojnë të kapin ndonjë vend në listën e rastës për të qenë 30-40 veta në parlament, prapë me atë idenë, po ta harrojnë se do ndodhë kjo, se populli nuk doli pengi tyre. Ka një alternativë qytetarët kësaj herë tjetër. Duan të kapin, prapë vendin e listë për të qenë aty në parlament punë madhe se Edi Rama është në pushtet.